Goca, përshëndetje. Para se të filloj, e shoh që se kemi nisë me këmbën e mbarë. Dil një hapër para, të lutem. Dhe ti e që jem qef, dil një hapër para. Ku i keni takat? Pse nuk jam veshur? Se më ndove që i kam të çanta. Okej. Okay. Sot është dita parë, nuk dua të prezentohemi keq, por mos të ndodhi kur më që të vjet pa taka. Përveç kësajt, suksese dhe mirë se erdhët në orën e shpëlarjes. Gati për proba. Hajde. 5, 6, 7, 8. Drull, drull. Cet. Nuk ecet si ku po thyet veza. Qetësi. As i zëz duat të gjithë. Qetësi. Kuptan se si e ngurt, zjati, po ekspresioni shumë nice. Hec. Hajde, hec, zjati, shive, u shkatrove, re fare, si kula minare, skandal. Komplet. Ha, Kamila, ha. Po, oke, po shive si e këtu, edhe e sikur do të rafi mami, sikur ke bune i gabim, e këtu e bërë shumë mirë dhe pas e po hiki. Pse? Pse? Okej, okay. pum. Bravo, ec dhe vrull. Okej, okay. E po ta shishive qa vrulli. Vrull dhe... Qet, qa djeti? Okej. Keni nevoj shumë për punë, se cilës ju a thash defektet që keni, kështu që duhet punoni shumë me vetën tuaj. Para pasyres dhe mendoni dhe kur dini për kafe, dhe kur dini për të ngrënë, dhe kur dini për të pirë, sikur po sfilon. By the way, suksese të gjithëve puntatën e parë. Bravo, goca, edhe një herë të fundit.